بسم الله الرحمن. Imami xhamisë së Shqipolit në Mitrovicë Fatmir Latifaj në një intervistë për gazetën Observer ka folur për peshën e muajit të shejt të Ramazanit. A duhet dhën sadaka vetëm në muajin e shejt Ramazanit, apo sa herë që kemi mundësi? Kush është i lejuar nga agjërimi? Cila është rëndësia e mbajtjes së lidhjes familjare? Përgjigjet mundi kuptoni në intervistën në vazhdim. Jemi në muajin e shenjtë të Ramazanit, na fal pak për peshën e këtij muaji. Bismillahirrahmanirrahim. Përderisa jemi në muajin e shenjtë të Ramazanit, në muajin e zbritjes së Kur'anit, në muajin e fitoreve, në muajin e agjerimit këtij muaji të bekuar, kur ne si komunitet musliman të gjithë të mëdhej dhe të vegjël, pleq dhe të ri, me një qëllim të pastër për t'u afruar tek madhria e Zotit, atij kufshum fal, vendosim me agjeru prej syfyrit deri në iftar. Lidhja është shumë fantastike, shumë e veçantë, është e jashtëzakonshme dhe kënaqësitë që i përjeton besimtari në asnjë rrethon nuk kanë mundësi të përshkruhen. As oratori më i fuqishëm fytyrën e tokës e as shkrimtari më i njohur në Akademinë e Shkencave, qofshin në Kosovë apo në Shqipëri apo në botën islame. Për shkak se këto përjetohen, nuk përshkruhen. E lusë Allahun që ti pranoj të gjitha përpjekjet dhe adhurimet tona. Ramazani është një shkollë e trajnimit, kur njeriu në përmjet këti adhurimit dhe veçantë që i bën Zotit ati kofshën falë, e vren fuqin e besimit, se sa ka mundësi tjetë i fort edhe pësat njëtë në kushti për i vumë prej ushqimit, prej pirjes, dhe të njëjtë në kohë që ndronë stoik sepse ka vendos me arrit kënaqësinë e Zotit ati kofshëm falë. Por të njëjtë në kohë, si shtot populli, i ngiti nuk mundët mja besu ati që është ondë. Në këtë rast është në rofshin horizontal, njeri ju e shprej solidaritetin e ti dhe afërsin me njerëzit cilët jenë asistenë sociale, ose ata cilët janë të vëbekt, nuk kanë të ardhën për asë një rëthane, edhe fëmijët e tyre shpesh herbin, ondë, mëra me fjetë. E tash ti në këtë ku kërë ja gjërushëm, e përjetën edhe përsa a fërmi jesë bashku me gjithë këto shtresat kësoj shoqërije, cilat ka nevoj për përkrahjen e shoqërisë tjetër e cila i ka kushtet më të mira në këtë drejtim. Pra ndaj pesha e muaj shenjtë Ramazan është një peshë e jashtëzakonshme, ka kohë me folë për këtë, prej se është obligu muaj shenjtë Ramazan e deri me sot me dhjetra, qindra, miliona dietarë të kohrave të ndryshme, të rrethonave të ndryshme, të kontinenteve të ndryshme, të popujve të ndryshme, kanë folë, kanë shkru, kanë ligjeru, kanë recitu, kanë këshillu, kanë udhëzu, kanë drejtu, edhe prapë se prapë deri në ditën e kiametit për mirësit dhe bukurit, edhe të gjitha ato udhëzimet e cilat dalin prej mujit bekuar, ka hapsir edhe për me shkru, edhe për me ligjeru, edhe për me nxirr margaritar prej kësaj shkollë të bekuar të cilën ne e quajmë muaj i shenjtë i Ramazanit. Kush është i lejuar nga agjërimi? Kush është i lejuar për agjërimit? Gjithë ata të cilët nuk kanë mundësi. Kjo nuk më varët me mosh, kjo më varët me mundësi. Ai që ka mundësi plaku 90 vjetë, është i fort, i shnosh, edhe ka bindjen në Zotin ati kofshum falë, se duhet me pranu këtë musafir të Zotit. Aja gjeran, për nështë është një djali ri 30 vjeqar, i cili është ispromu me një smundje dhe privohet prej agjerimit të asoj dite, ose të mujit me kush që ta kompenzon në kohë tjetër, ose në një rëthon tjetër. E dim që dhe sadakaja është, domethënë, e domosdoshme, jo vetëm në muajin e shenjtë Ramazan, por edhe gjithmonë kush ka mundësi. A mendoni që theksohet më shumë këtë muaj apo është gjithmonë prezente tek ne shqiptarët? Te ne shqiptarët ka qenë dhe është dhe do duhet të jetë në vazhdimsi prezente për shkak se nëpërmjet sadakas ne i afrohemi Zotit. Por të njëjtën kohë i afrohemi edhe shtresave të cilat janë të privuara prej kushteve komode që të tjerët i kanë. Prandaj një farforme edhe ai që ka, për atë i cili nuk ka, ka nevoj. Kështu që mos të mendon se pe ndihmon dikën, por fillimisht le ta di sot të ndihmu vetë vetën. Për shkak se nëse ti e jep, dije se je të dhon atë që ta ka dhon Zoti ty. Edhe dije se në përmjet asoj që ti pe e jep, ti je duke siguru pjesën tjetër
të pasurisë, të shëndetit, mirësisë, sigurisë, familjes e kështu me radhë. Sepse nëpërmjet sadakas arrijnë shumë mirësi të mëdha, përveç se është kënaqësia e Zotit, mbi gjitha është edhe që shumë rëndësi nëpërmjet sadakas njeriu e mbron veten prej kaderrave, prej gjëra pe fatkeqësive, sepse kur niset prej në lart me zbrit një njeriu diçka e pakëndshme në jetën e tij, qoftë në antarën e familjes së tij, e derisa të zbret në tokë, njeriu jep ndaj sadak, fal ndaj namaz, e gëzon dikonin, e respekton prindin, e gëzon nonën, e gëzon babën, e ndihmon gruan, edukon fëmijën, jep dorën atij i cili ka nevojë për ndihmën e tij. Atëherë ajo vjet të u zvoglu deri sa ndoshta çaj kader apo çaj fatkeqësi kur është nisur nis shumë e madhe. Mi pasur krejt botës e kish katru. Po derisa ka zbrit në tokë, kjo është mëshira e Zotit. Si kur Allahu njerëzit i një farforme i motivon, i josh për të punu dhe për të bashkëpunu me mjedisin, me njerëzit, me rrethinën ku jeton, derisa zbret në tokë kjo fatkeqësi, bëhet derisa ndoja tek pucave. Edhe është shumë e lehtë, edhe është shumë e tejkalueshme. Prandaj duhet më dhon, i lumi ai që jep merr, madje edhe tok fjalë marr dhënia është ndërtuar, smunësh me marr pa dhon, kështu Zoti ka shkruar. Kështu tek pleshtet ton edhe njerëzit e shtresave kanë fjalë të gjeneratave, të hershme të popullit shqiptar ka qenë shumë e theksuar, prandaj është mbjellur në kujtesën e popullit shqiptar buk e krip e zemër, shumë është përshtat madje edhe me mësimet fetare islame, kjo thënie shumë e hershme, shumë e vjetër e shqiptarisë, Zoti inshallah jep atij që jep. Edhe atij që s'jep, Allah ja mushmenën me dhon, se nuk e ka provu sa është kënaqësi e madhe dikonin me çliru, edhe me ja lehtësu. Rëndësia e lidhjes familjare. Shpeshherë kur i referohemi fjalëve të Zotit, po edhe thënieve profetike, pejgamberike, Muhammedit alayhi salatu sallam, shpeshherë kam mendu, a thu vall pse gjithë ky presion urdhrash që njerëzit i mbojnë lidhet farefisnore, lidhet familjare. Tash në këtë kohë njeriu e kupton qartazi atë psehin, a thu vall pse i dërguari i Allahut Muhammed alayhi salatu selam na ka obliguar të mbajmë lidhet farefisnore apo lidhet familjare. Për shkak se me dinamizimin e jetës, me zhvillimin e teknologjisë njerëzimi largohen më së vetit. Sikur është zbej lidhje familjare. Atë jemi duke përjetu, ato jemi duke pa në teren, të gjithë pavarësisht a e pranojmë ose pranojmë, ajo është diçka evidente, me keq ardhje, është shumë e keq ardhje, po për shkak se jeta është shumë dinamike, edhe njerëz shpeshherë arsyetohen, nuk ka arsyetime këtë drejtim. Për këtë arsye, ai i cili mban lidhje familjare, ai le ta di se për prej shumë mirësive për këtë virtyti që do duhet ta përjetoj shpirtin e tij, le ta di se ka një selam prej Zotit, se atij do t'i shtohet ymri. Si a thu vall, nuk ka mirësi dhe udhëzim më bukur, më mbreslënës, më motivues, më joshës për njeriu, për ta mbajtur lidhjen familjare aktive. Unë e shprehem shpesh herë thëm on, mos më lën off me ra atë. Për shkak se ne kemi obligim aktive me mort, sesa kur njeriu ja bën me dije që po që se i mbojt e lidhet familjare, qëtohet ymri, sepse njerëzit të gjithë e në lakmitar me i tu më gjatë. Pra ndaj, le ta di njerëzit edhe besimtarët tanë se lidhet familjare, ai që i plëtson lidhet familjare, i plëtsohet besimi, i plëtsohet identiteti, i rritet autoriteti, i shtohet dashuria edhe respekti mbi gjithat e Zoti, pastaj edhe të robrit e ti.